të pretendosh se Doshi nuk është pjesë e Partisë Socialiste, është një lloj si të pretendosh se kam gjetë eskimez në shkretir. Po Doshi, tani, ka dhe një episod akome me qesharak se këtë donë, me qesharak në kuptimin e kësaj që. Edi Rama, kur pat një shërë Doshi me Ilirmetën, thiri ambasador të tha ky është duke kaluar në tek opozita. Po Tom Doshi është e vërtet që formalisht është i regjistruar një parti, po nuk ja ka kursyer kur votën Edi Rams, dhe s'do ja kursej.